është për vjetori 14 që i mbledh pranvarrit të tij duke e përkujtuar jetën, punën dhe veprën e kryetarit historik të komunës së Istogut, Fadel Ferati. Në këtë datë të shënuar bën homazhe dhe vendosën kurora me lule kryetari i komunës së Istogut, Ilir Ferati, Lumir Abdigjiku, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, deputet të LDK-s, zyrtar të shumtë komunal, bashkpartijak dhe qytetar të shumtë nga vendet ndryshme të Kosovës. Pari i LDK-s u shpres se në këtë 14 vjetor të dhemshëm të ikjes në amshem të ish kryetarit Fadel Ferati, LDK mburret me jetën dhe veprën e trashëgimin politike të kryetarit Fadel Ferati, e që kjo trashëgimi politike ndjeket më së miri në përmjet Ilirit, djalit e ti që po bën punën me aq përkushtim si jo ati ti. Ne sot së bashku me antar të Kryesisë Qendrore të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe bashkëpunëtor të tjerë në 14 vjetorin e ikjes në amshim të kryetarit Ferati përkujtojmë dhe nderojmë jetën dhe veprën e një burri të madh, një patrioti të madh, një bashkëpunëtori të ngushtë të presidentit Rugova dhe një lideri historik të kësaj ane, të kësaj komune. Dhe në këtë 14 vjetor të dhëmshëm të ikjes në amshim ne mburremi me jetën, veprën dhe trashëgimin politike të tij. Kjo trashëgimi politike ndjeket edhe sot nga Lidha Demokratike e Kosovës, po më së miri manifestohet edhe nëpërmjet Ilirit, të birit të tij që po bën punë me paq përkushtim, paq dinitet e paq vizion, sikurse jati i tij. Lavdi jetës dhe veprës së kryetarit Ferati. Kryetari i komunës Ilir Ferati falenderoi të gjithë që morën pjesë në përvjetorin e prindit të tij, duke konsideruar këtë si një motiv për punë të vazhdueshme. Betare juve, kryetarit të Abdigjiku, kolegëve, kryesisë, kryetarëve të komunëve, e më rëndësishme që është falënderimi më i madh dhe më mirënjohës për prezencën kas modhe qytetarëve të komunës së Istogut, bashkëpunëtorëve të tij dhe njerëzve që s'e kanë harruar asnjëherë as rrugën e tij, as kujtimin për to që për neve kthehet në motiv për punë, për neve kthehet në vizion dhe në udhërfyes për punët e mira që i ka bërë për qytetin, për LDK-n, për Republikën e Kosovës. Ai ishte intelektual, miku më i mirë i qytetarëve të Istogut, veprimtari LDK-s dhe Kosovës, lider popullor që në të gjitha garat ai doli fitues, sepse ai atëherë kishte lidhur paktin me qytetarët e Istogut. Do të ishte i afërt me problemet e tyre të përditshme dhe do të ishte gjithnjë në krye të përgjegjësive politike dhe kombëtare. Prandaj, fitoria dhe populariteti i tij nuk ishte i rastishëm. Ndarja nga jeta e tij ishte një zbrazëti e pazëvendësueshme, jo vetëm për familjen e tij, por edhe për gjithë qytetarët e Istogut dhe gjithë Kosovës, ndërsa LDK-ja humbi politikanin jo të zakonshëm dhe njërin nga kolosët e saj.